Ju përshëndes të gjithve, mirë se vini në Shqipëria sot, unë jam Kostana Morava, bashkë do të shohim zhvillimet kryesore nga vendi, do të hapim këtë edicion me ngjarjen e ndodhur vetëm para pak çastesh në qytetin e Shkodrës, ku një person i armatosur ka hyrë brenda banesës së 51 vjeçarit Petrit Vuksani dhe ka qelluar atë për vdekje. Kështu një viktimë shënuar pra para ditën e sotme në qytetin e Shkodrës, konkretisht në lagjen Skënderbeg. Kjo është zona, banesa që duket pra në këto pamje, është pikrisht kjo, me derën e verdh, është banesa ku jetonte prej një muaji Vuksani, i cili ishte kthyer nga Anglia. Ky është Petrit Vuksani, 51 vjeç, ai ishte kthyer nga Anglia ku jetonte dhe punonte prej kohësh vetëm para një muaji, ndodhej pikrisht në këtë banesë. Të paktën të dhënat e para që kanë ardhur në redaksin e ABC News thonë se Vuksani ka qenë vetëm në shtëpi, kur është ekzekutuar nga një person i cili është ende i pa identifikuar. Ai ka hyrë brenda shtëpisë dhe ka qelluar për vdekje Petrit Vuksanin. Lagja ndërkohë, ky është pra 51 vjeçari, zona lagja Skënderbeg në Shkodër, si të shihet edhe nga pamjet, është tashmë e rrethuar. Autoritetet hetuesit janë aty për të mbledhur provat e para në vëngjarje, provat të cilat më pas do të ndimojnë, do të kontribuojnë në zbulimin, ndoshta edhe të autorit. Është ende për të mësuar se çfarë do të çfarë ka ndodhur, duke qenë se kjo ngjarje sapo ka ndodhur, ka vetëm pak minuta, më pak se 30 minuta. Kjo ngjarje e rëndë shënuar sot në qytetin e Shkodrës në lagjen Skënderbeg me një viktim, 51 vjeçari Petrit Vuksani, i cili ndodhej i vetëm kur është ekzekutuar nga një person që ka hyrë brenda banesës së tij. Ende nuk dihet nëse ka kamera sigurie në këtë zonë, por ka disa biznese aty, do të mësohet më vonë nëse autori ka lënë gjurm, nëse kamerat, po, ka kamerat, duke nga kjo pamje këtu, ngjitur me derën ku është ekzekutuar Petrit Vuksani, ka një kamera sigurie tek biznesi që është ngjitur. Megjithatë, është ende herët për të folur, sepse të gjitha pamjet do të sekuestrohen nga autoritete, do të analizohen dhe më pas do të zbulohen edhe detajet të kësaj ngjarje të rëndë që duhet thënë ka tronditur sot Shkodrën. Shohim policinë e cila ka rrethuar të gjithë zonën. Kjo tashmë konsiderohet një skenë krimi. Ka persona të cilët dalin nga banesa e Vuksanit, megjithatë të dhënat e para thonë se ai ndodhej krejtësisht i vetëm në banesën e tij ku jetonte prej një muaji, pra në lagjen Skënderbeg të Shkodrës. Në mes të qytetit është ekzekutuar ky person, të cilin shohim në foto. Ai prej vitesh jeton edhe punonte në Angli, në Britaninë e Madhe, 51 vjeç, i gjendur vetëm në banesën e tij, është vrarë pra para ditën e sotme në qytetin e Shkodrës, duke tronditur edhe qytetarët e Shkodrës. Simon Shkreli, kolegu jon në Shkodër, do të sjell tani drejt për drejt detaje lidhur me këtë ngjarje. Lidhe me të. Simon, përshëndetje. Përshëndetje, Kostana. Atëherë, vritet 51 vjeçari në banesë, ka qenë vetëm, ka arritur të mësosh diçka tjetër? Njëra nga pamjet që unë të paktën pash, pamjet që ti, Simon, ke sjellë në redaksi, ka një kamera sigurie tek biznesi ngjitur. Megjithatë, çfarë ka arritur të zbulosh deri në këto momente? Deri në këto momente mësohet që 51 vjeçari ka jetuar një pjesë të madhe të kohës, ka jetuar jashtë Shqipërisë, në vetëm ndryshim të bashkimit evropian. Kohën e fundit ka jetuar në Angli, ku vetëm para një muaji është kthyer për të jetuar. Ka jetuar vazhdimisht, pra, mes vendeve të bashkimit evropian, pra, mes fillimisht Italisë, tashmë së fundi Anglisë, dhe Shkodrës, ku pikrisht ka edhe shtëpinë. Nuk njihet si person me probleme dhe problematik në zonë, qoftë pak nga informacionet që ne kemi. Po, është i veshur në foton që ne kemi, është i veshur me një uniformë. Dihet çfarë pune bënte? Po. Është uniform punët që ka punuar, është uniform punët ku ka punuar në Angli, ndërkohë që mësohet se në momentin kur ka ndodhur vrasja ka qenë vetëm në shtëpi.
policia nuk bën të ditur identitetin e autorit të dyshuar për cilin ka ndyshime dhe po... Pra ka ndyshime për dikë? Ka ndyshime policia, nuk ka një pist për shkak edhe të autorit i cili dyshohet se është, pra nuk kemi një pist konkrete se cilat kanë qenë rrethanat, ndërkohë që po punohet për kapjen e autorit të dyshuar i cili ka kryer këtë vrasje, duke qenë se jemi këtu në Lagjën Skënderbeg, rrugën e cila është mjaft e frekuentuar dhe qoftë përballë, qoftë edhe ngjitur ka biznese të cilat qoftë siç thatë edhe ju kamera, personat e ndryshëm edhe kanë parë lëvizjet e autorit të dyshuar për çkallë edhe kanë marrë informacion dhe policia tashmë është vënë në ndjekje të tij për të mundur edhe kapjen dhe arrestimin e tij dhe për të mësuar motivet e kësaj vepre penale që ai ka kryer duke marrë jetën 51 vjeçarit. Dakor, Simon. Ndërkohë, zona të paktën edhe nga pamjet që shohim edhe pas shpinës tënde, sado që janë flu, por edhe nga pamjet që kanë ardhur në redaksi, është e rrethuar krejtësisht, po ja i shohim bashkë edhe një herë, nga policia, tashmë kjo pjesë e lagjes Skënderbeg është sken krimi, janë tronditur banorët e zonës, duke qenë siç the dhe ti është një zonë e frekuentuar, ka lëvizje të shumta. Po, pikërisht është zona, është në hyrje të rrugës Lagjës Skënderbeg për që të shpije në afërsitë e varrezave katolike të rrmaj, edhe me të qanë edhe për ata cilët për ndjekin në këto momente, ndodhet tek kryqëzimi në afërsi, ndodhet në rrbanesat e para, tek rreth rrotullimit në afërsi të shkollës shpiore në drejtim të varrezave katolike të rrmaj, ka disa biznese, qoftë në krah të godinës, ku edhe ndodhej shtëpia, ku edhe është shtëpia e 51 vjeçarit të ndjer, por edhe përballë, këto këtu dhe kamerat e sigurisë, shtolle edhe lëvizjet e qytetarëve të cilët ndodhin në këtë zonë. Prandaj, duket se ka qenë disi të themi kështu edhe në thjesht identifikimi i autorit. I personit cilit po, i autorit dyshuar që mund të dyshuar po. Për këtë vrasje, policia është vënë në ndjekje. Me çfarë është vrarë? Me pistolet, ëh? Patjetër me armë krimi pistolet apo nuk dihet, po? Me armë zjarri me pistolet. Me pistolet. Dakor, Simon. Mirë, unë të presë sërish në lidhje nëse ka detaje të reja edhe përgjatë këtij edicioni, por edhe në edicionet në vijim. Mbyllim lidhjen me Simon Shkrelin. Faleminderit. Do të shohim të tjera ngjarje. Përgjegjësinë për vrasjen e biznesmenit Ardian Nikulaj do ta mbaj vetëm Edmond Haxhia edhe jo familja e tij. Dy fiset e përfshira në konflikt janë takuar edhe kanë rënë dakord që të mos bëjnë vetë gjyqësi, por gjithçka të zgjidhet nga ana e drejtësisë. Edmond Haxhia, organizatori i vrasjes së Nikulajt, është arrestuar në Britaninë e Madhe. Familjarët e Ardian Nikulajt që u vra në Shëngjin kanë dhënë garancinë ndaj familjarëve të dyshuarit si porositës Edmond Haxhis, se nuk do të marrin hak si pas ligjeve të kanunit. Mësohet se pas arrestimit, familja Haxhis ka dërguar një përfaqësi të tyre në familjen e Nikulajt për t'i konfirmuar se nuk kishin asnjë lidhje me ngjarjen dhe se nuk kishin në DNA për atë çfarë thuaj për ta afërmin e tyre. Nikulajt kanë pranuar përfaqësinë e tyre dhe janë shprehur se nuk do të kërkojnë hakmarrje. Sipas tyre, i vetmi që do të duhet të mbajë përgjegjësi ligjore është Edmond Haxhiaj, nëse drejtësia vërteton se ai është përfshirë në krim. Në këtë mënyrë, u kanë dhënë atyre mundësinë për të mos qëndruar të ngujuar dhe për të vijuar jetën normalisht. Ardian Nikulaj u vra mes ditën e 19 prillit brenda biznesit të tij në Shëngjin. Pa kohë pas ngjarjes, autorët u larguan jashtë vendit nga aeroporti Rinasit, ndërsa vrasësi portugez u largua drejt Greqisë nga pika kufitare e kapshticës. Për vrasjen e biznesmenit, policia ka arrestuar në Angli 4 nga 6 persona të kërkuar, mes të cilëve edhe i dyshuari si porositës. Në kërkim vijojnë të jenë ende 2 persona të tjerë, ekzekutori portugez Ruben Sarivia dhe anglezi Harry Simpson. Sipas policisë, biznesmeni 51 vjeçar u vra për motive gjakmarrje. Konflikti mes dy fiseve, Nikulaj dhe Lex Takaj, ka nisur në 1996 dhe ka vijuar deri në vitin 1999, ku ka pasur disa të vrarë. Do t'i rikthehemi një ngjarje të kaluar. Policia e Tiranës ka bërë të ditur se ka nisur hetimin mbi procedurat e ndjekura nga efektivët e policisë për 27 vjeçarin i cili ka përfunduar në koma ndërsa ishte i arrestuar për vjedhje. Ngjarja kjo e ndodhur kohë më parë. Familjarët kanë bërë kallëzime dhe pretendojnë se ndajtëriu është ushtruar dhunë.
Pas denuncimit të familjarve të një 27 vjeçari të arrestuar, Agjencia Mbikëqyrjes Policore ka nisur hetimin, lidhje me pretendimet e tyre, se brenda ambienteve të paraburgimit është ushtruar dhunë ndaj djalit të tyre. Bëhet fjalë për Jani Rustemin, i cili është arrestuar në datën 12 prill, pasi u kap në flagrancë duke vjedhur në një garazh në rrugën e Kavajës në kryeqytet. Policia e Tiranës ka reaguar zyrtarisht të martën duke thënë se 2 ditë pas arrestimit, Iriu ka shfaqur probleme shëndetësore brenda bllokut sigurisë, ku pasi i është dhënë ndihmë mjekësore, gjendja e tij është përmirësuar. Më pas, sipas policisë, ai ka dalë përpara gjykatës për të njohur me masën e sigurisë ku është caktuar arrest me burg. Në njoftim theksohet se më datën 16 prill është bërë gati procedura për transferimin e tij në burgun 313 në Tiranë, institucion i cili nuk ka pranuar për të marrë në dorëzim të arrestuarin për shkak të mbingarkesës, e në këto kushte, Rustemi është rikthyer në bllokun e sigurisë. Një ditë më pas, Jani Rustemi ka shfaqur sërish shqetësime shëndetësore dhe është dërguar me urgjencë në QSUT dhe mbahet në ruajtje nga oficerë të policisë së burgjeve. Pasi riu ndodhi në gjendje të rënduar shëndetësore, ëma e tij është paraqitur pranë komisariatit nr. 3 dhe ka bërë denoncimin ku pretendon se i biri është dënuar në bllokun e sigurisë, pasi nuk ka pasur probleme të mëparshme shëndetësore. Agjencia e Mbikëqyrjes Policore ka nisur me një hetim duke marrë në pyetje disa efektiv të policisë për gjegjes të turneve që kanë mbikëqyrur të arrestuarin, si dhe po verifikohet kartela shëndetësore nga spitali. Ndërkohë po verifikohen gjithashtu edhe kamerat e sigurisë të institucionit. Dalemi tani te kapësira për zgjedhjet lokale. Kryeministri mbyll sot fushatën elektorale për qarkun e Korçës. Takimet i nisin në Kolonjë, ku mbollën pemë simbolike të fushatës së gjelbër të Partisë Socialiste. Rama ndërkohë u ka kërkuar banorëve të Ersekës që të shpëtojnë Shqipërinë nga nëngrata edhe të mos e neglizhojnë qëndrimin e SBA-ve ndaj Berishës. Duhet të mbrojtur edhe Shqipëria në këtë proces. Ah, për nostalgji, po për nostalgji, mbaja fotografi në dhëmë gjumit, po duash në gratës, nuk të pengon njëri, mbaja dhe në dhëmë gjumit, edhe shikohet në gjesë kur qohet, shive dhe në darkë para se të flesh, mbylli sytë fëmijëve se mos trëmben, dhe knaqu. Por, ti hapësh votë, e ti thuash botës shikoh se ne nuk pysim fare se qa mendon ju, se nuk është vetëm, nuk janë vetëm shtetë bashkuar. Êshtë delikja, që nuk lam dy gurë bashkë që ta silim në rrugë në barë, nuk vjen në rrugë në barë, nuk bërë. Edhe për vetë partin e palavdishme demokratike ka shumë rëndësi që të rivi në vete, shikoni si janë bërë, kasht e koqe nga të katër anët, të rivi në vete. Zjerimi i aksit Elbasan Qaftan, segmenti korridorit 8, pritet që të përfundoj në Vjersh. Zëvendës kryeministrja Belinda Balluku inspektoi punimet në këtë kantier dhe vlerësoi rëndësinë e korridorit rrugor që lidh Shqipërinë me dy vendet fqinje. Ajo theksoi se prioritet mbetet edhe ndërtimi i bypassit të Elbasanit. Punimet për zgjerimin e lotit të parë të rrugës Elbasan-Qafthan kanë ecur me ritme të shpejta dhe asfaltimi pritet të bëhet në Vjesht. Ministra e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku ndoqi nga afër punimet për këtë aks, pjesë e korridorit të 8, duke cilësuar me rëndësi pasi lidh Shqipërinë me dy vendet fqinje. Shumë interesant korridorin e 8, për të cilin e presim që të kemi një miratim zyrtar pasi miratimin e kemi marrë, por tashmë do ketë një miratim zyrtar për përfshirjen në këtë korridori në korridorin pan-europian, pra TEN-T, duke e bërë kështu korridorin e 8 një pjesë të gjitha korridoreve europiane dhe duke na dhënë mundësi që financimet në të ardhmen për sa i përket e kurudhës të jepen nga Bashkimi Evropian dhe fondet e bankave që funksionojnë me fondet e Bashkimit Evropian. Dhe duke e bërë shumë të rëndësishëm. Në shtator fillojmë edhe të shtrojmë asfaltin, pana e kapur shirat e parë. Dhe me shpresën pastaj që do të ecim me të njëjtat ritme edhe loti tjetër. Sipas zëvendës kryeministres, brenda muajit qershor do të zhvillohet edhe procedura për lotin e dytë të kësaj vepre. Prioritet për këtë zonë është edhe ndërtimi i bypassit të Elbasanit. Nga ana tjetër duhet të themi që prioritet për ne mbetet bypassi Elbasanit. Bypassi Elbasanit i cili tashmë është në fazë studimi. Është në fazë studimi, shumë shpejt do kemi projektin për të filluar më pas garën. Sigurisht ne do të aplikojmë
siç kemi bërë me gjithë bypasset në fondet e IBRD-s dhe të Bankës Europiane për investim, me shpresën që të kemi mbështetjen e tyre, duke e ditur që ky është një nga projektet më të rëndësishme infrastrukturore dhe të ndërlidhjes, pasi tashmë autostrada Tiranë Elbasan është një autostradë shumë e frekuentuar. Ky segment rrugor do të jetë një korridor me rëndësi edhe për faktin se do të ndihmojë në lidhjen e portit të ri të Durrësit me portin e Thatës Drugës. Do të flasim tani në këtë hapësirë për turizmin, do të shkojmë në Durrës, unë do të lidhem me kolegun Leonida Musaj, ka patur në Thonjza, duhet thënë, një pushtim të turistëve spanjol edhe italian pikrisht në këtë kohë, në këtë sezon, për para çeljes zyrtare të sezonit turistik. Detajet do të diskutojmë me Leonida Musaj. Leonida, përshëndetje. Përshëndetje Kostana. Muaj prill ka patur lehtësimi një numër të shtuar të turistëve spanjoll edhe italian në qytetin e Durrësit. Është e zakonshme që spanjollët dhe italianët por edhe shumë kombësi të tjera vizitojnë Shqipërinë, sidomos gjatë viteve të fundit, por muaj prill duket pak ndryshe këtë herë, ka numra më të lartë se sa vitet e kaluara. Në fakt ka qenë një muaj lehtësimi i mirë për këtë përket turizmi në qytetin e Durrësit, pasi sikundër e thamë juve ka patur nga Italia dhe nga dhe më parë që janë akomoduar dhe kanë vizituar qytetin e Durrësit, ka qenë një muaj le të themi pararoj e sezonit turistik veror, i cili pritet të nisë nga momenti në moment, pritet vetëm koha e mirë, pasi qytetin e Durrësit e ka përfshirë një mod i paqëndrueshëm përgjatë këtyre dy javëve të fundit dhe pastaj edhe via bregdetare nuk ka patur atë entuziazmin le të themi të kësaj stine të këtij muaji, por megjithatë gjithçka është gati, gjithçka është në dispozicion të këtij sezoni turistik veror. Via bregdetare që nis nga ura e Dajlanit dhe përfundon në malin e Robit është e pastruar totalisht dhe është në dispozicion të pushuar dhe të cilët që të pushojnë në këtë vijë bregdetare për gjatë muajve të verës, por ajo që doja të thoja është një fakt i cili Durrësi tashmë nuk është një qytet bregdetar i cili pret vetëm 3 muaj të verës për të zhvilluar turizmin. Qyteti Durrësi vizitohet masivisht edhe përgjatë muajve të dimrit, përgjatë muajve të verës, ndonëse jo me pushues të cilët akomodohen për ditë, për shumë ditë, për 10 ditë, apo për 15 ditë, për 2 javë, por gjithmonë ka patur pushues të cilët e ka frekuentuar në çdo periudhë të vitit të qytetin bregdetar të Durrësit. Si janë shqiptarët e Kosovës të cilët janë tashmë ata pushuesit tradicional të cilët nuk mungojnë asë përgjatë periudhës të dimit, vinë çdo fundjavë, mbushin hotelet, mbushin vinë bregdetare, plotë për plotë, ku e rikthyer atë në një, sikurse të jemi në një sezon të vërtet turistik veror. Megjithatë, sezoni turistik veror nuk ka nisur ende, por pritet që përgjatë këtyre ditëve të çelët edhe zyrtarisht, të presim e të shohim, pasi pritshmëritë janë shumë të mëdha nga njësitë hoteliere. Unë pranë kam për të diskutuar më tej me njërin prej menaxherëve të hoteleve kryesore të qytetit të Durrësit, menaxherin Blerim Norja, i cili do të jetë tashmë për të na shuar edhe ato kureshtet e tjera. Dakor, ndërkohë presim të lidhemi me Blerim Norjan, i cili është pra menaxheri një prej hoteleve kryesore në Durrës, të cilat, siç po thoshte edhe kolegu Leonida Musaj, presin turist jo më vetëm në 3 muajt e verës, por gjatë gjithë vitit. Përshëndetje, Blerim Norja, me mua në lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit që jeni me mua. Atëherë, pavarësisht të sezoni turistik zyrtar 3 muajve të verës, me sa duket sezoni është shumë më i gjerë në Shqipëri vitet e fundit. Ju, përsa i përket hotelit tuaj, cilat janë kapacitetet që tashmë i keni të lira, apo janë të gjitha të prenotuara? E bëj këtë pyetje sepse edhe këtu në Shqipëria sot kemi diskutuar her pas here që të paktën 80% e kapaciteteve akomoduese në Shqipëri janë rezervuar tashmë. Po në rastin tuaj, si është?
Po, po, ta them drejtën, jo vetëm në hotelin ton, po Durrësi tashmë është hyrë në një destinacion shumë të rëndësishëm, pasi, po themi, pak të në pjesë më e madhe hoteleve Durrësit, kanë një, po themi, fluks rezervimesh, po themi që janë deri diku 90% të rezervuar, po? Dhe kjo është për shkak të shtimit të fluksit të turistëve, pra turistët, po themi, vitet e fundit, kanë ardhur duke në rritje, dhe si numër turistësh, por edhe nga, po themi, komësi të ndryshme. Pra, vitet e fundit shifet që janë shtuar dhe disa komësi të ndryshme që në Shqipëri nuk ishin parë. Për shembull, vitet e fundit janë shtuar shtetet si Belg, shtetet si Spanjoll, Italianët, pra Belgët dhe Spanjollët dhe Gjermanët vinë në mënyrë të organizuar në përmjet agjensive turistike me chartere, dërsa Italianët vinë në mënyrë sporadike të cilët kanë filluar ta shohin Shqipërinë si vend pushimesh. Pra, vitet e fundit është parë një fluks i rritjes dhe të shtetëve italian që vinë për të kaluar pushimet në Shqipëri. Në fakt kemi pasur edhe një numër të italianëve të cilët vinë edhe për të investuar, blejnë shtëpi ose edhe për të studiuar edhe për të jetuar në Shqipëri. Megjithatë, Durrësi çfarë ofron për turistët? Atëherë, Durrësi, ta thash, është kryer një destinacion të rëndësishëm, pra hotelet e Durrësit mund ta themë plotgohen që i plotësojnë gjitha kushtet më të mira, pra ne mund të jemi konkurent me hotelet më të mira në Turqi ose me hotelet më të mira përsa i përket pjesës shërbimit dhe pjesës cilësisë të ushqimit dhe pjesës shërbimeve. Pavarësisht se ne mundohemi në kapi maksimumin dhe kjo është dhe një nga arsyet që po themi Durrësi po preferohet nga turistët e huaj. Dhe gjë e më rëndësishme është që ne jemi akoma me një ofertë shumë të mirë. Pra, ne ofertat që kemi për turistët janë akoma shumë të mira dhe kjo e bën Shqipërinë dhe Durrësin më tepër më joshër se sa po themi ndoshta vendet e tjera të rajonit. Pra kemi çmime më të lira se sa vendet e tjera të rajonit. Dhe në raport me ato çfarë ofrojmë jemi njësoj me vendet e rajonit. Atëherë, unë po them që Durrësi kohët e fundit ose nga vitin vit ka pasur një rritje të, po themi, të cilësisë shërbimit, një rritje të, po themi, të kulturës në turizëm. Dhe unë besoj që në këto momente Durrësi mund ta themë plot bëhen që jemi konkurent me, po themi, me vendet më të zhvilluara në pjesën e turizmit. A është të përmirësuar stafi i cili punon në sektorin e turizmit, duke nisur pra që nga recepcioni, që nga pritja e parë që i bëhet turistëve deri tek shërbimi në dhomë, kamarierët, kuzhina e gjithçka tjetër, çdo sektor tjetër që çdo shërbim tjetër që përfshihet këtë sektor. Po? Po, është e vërtet. Ka pasur një përmirësim të ndjeshëm, po them nga vitin vit dhe kjo është fituar me kulturën e turizmit që Durrësi ka përjetuar, po themi, vitet e fundit. Viti që kaloi ka qenë, po themi, një nga vitet më të mira në turizëm, dhe unë mendoj që sezoni që vjen dhe jetë akoma më mirë se sa viti kaluar, pra me rritin e fluksit të turistëve. I vetëm problem që ne pohasim me këtë gjithë hotelet e Durrësit është mungesa fuqisë punëtore, po? Dhe shumica hoteleve kanë gjetur një zgjidhje alternative me staf duke marrë nga vendet ndryshme të botës, por që unë e shoh këtë një problem në zgjidhje në vitet në vijim, për arsye sepse Durrësi tashmë do kthehet në një destinacion ku do frekuentohet dhe në dimër dhe në verë, jo vetëm në verë. Dhe kjo ka ndodhur për këtë arsye sepse punojësit në turizëm në qytetin e Durrësit punonin vetëm 4-5 muaj dhe pastaj detyrohen të gjenin diçka tjetër. Dhe unë po them që vitet në vazhdim kjo pjesë do sistemohet dhe në turizëm do të ketë më mungesa të stafit, pasi po themi hotelet e Durrësit do janë 12 muaj vitet pa. Dakord, faleminderit Blerim, Noria ishte me mua pra nga Durrësi, faleminderit edhe kolegut Leonida Musaj që na mundsoi këto informacione lidhur me sezonin turistik. Tani do t'i rikthehemi çështjes vrasjes e cila ka tronditur paraditën e sot me qytetin e Shkodrës, konkretisht lagjen Skënderbeg. Do t'lidhem në telefon me kolegun Simon Shkreli. Jo, jemi në lidhje të drejtë për drejtë. Simon, përshëndetje, edhe një herë. Është identifikuar autori, është një kushëri i 51 vjeçarit? Po, kemi të bëjmë me një të dyshuar nga ana e policisë, dhe fjalë për shtetasin Lek Busani, i cili është i afërm, të paktën kështu kemi informacione ne, është kushëri i viktimës, ndërkohë që ende nuk dihen shkaqet, dyshohet se paktën nga informacionet e para që na vim, autori i dyshuar ka pasur edhe më parë precedente penale. Ai në momentin që ka ndodhur ngjarja duke qenë siç duket ka pasur edhe ndonjë konflikt të mëparshëm
me viktimen dhe se kanë shkuar në shtëpi duke qenë se janë kushëri, janë të afër me njëri tjetrin, nuk ka dyshuar se mund të kryej, prandaj ka ndodhur edhe ngjarja në shtëpi. Paktën këto janë informacionet që vijnë nga policia. Po për çfarë ka qenë kë arritur të kuptosh për çfarë ka qenë me precedent penal, për çfarë ngjarje është mund të jetë dënuar më parë Lek Vuksani, kushëriri i Petrit Vuksanit, viktima 51 vjeç? Tani sa po na kanë sa po ka dalë kjo informacion. Informacion dhe do marrim në vazhdimsi. Megjithatë, ajo që është e çuditshme është sepse kemi të bëjmë me një person ka jetuar dhe ka punuar mes Shkodrës dhe rendeve ndryshme skundit anglis, por që në zonë, në lagjen, nga të afërmit e tij nuk është njohur si person problematik, ose si person i cili nxit apo ka konflikte me personat të tjerë, prandaj e kanë edhe vetë të afërmit, fëmijët aty janë çuditur për këtë ngjarje, se si ka mundur të ndodhë 51 vjeçarit kjo ngjarje. Shto këtu që kemi të bëjmë me një autor i cili tashmë është i dyshuar dhe pritet që të arrestohet nga policia, që është edhe i afërmit i tij, e bën edhe me të rënduar situatën dhe në ngjarje. Dakord, atëherë Lek Vuksani shpallet në kërkim nga policia. Simon, faleminderit. Shpallet në kërkim Lek Vuksani nga ana e policisë së Shkodrës, ai ende nuk është arrestuar, por dyshohet të jetë autori i vrasjes së 51 vjeçarit Petrit Vuksanin. Ngjarje kjo e ndodhur para rreth një ore në qytetin e Shkodrës. Rikthehemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë. Kjo është Shqipëria Sot, do të shohim bashkë të tjera zhvillime nga vendi. Kalaja e Lezhës do të ndriçohet sërish këtë verë. Projekti Ministrisë së Kulturës ka nisur zbatimin i cili synon jo vetëm anën e jashtme të kalas, por edhe ndriçimin e brendshëm të saj, çfarë do të shtojë patjetër një atraksion kështu në qytet për turistët e shumë që priten këtë verë. Gjergj Figuri do të sjellë detajet drejt për drejtë. Përshëndetje, Gjergj. Përshëndetje. Atëherë, çfarë është ky projekt i Ministrisë së Kulturës që tashmë ka nisur zbatimin, pra ndriçimin jo vetëm i jashtëm, por edhe i brendshëm i kalas? Po, në fakt pas 8 vitesh, sepse duhet thënë që Kalaja e Lezhës ishte ndriçuar 8 vite më parë, por që funksionoi shumë pak për shkak se u vënë krejt sistemi i rrjetit elektrike, kjo bëri që më pas diçka të dëmtoi dhe këtë vit ka rinisur sërish ndryshimi i Kalas e Lezhës, por me një koncept tjetër që do të mbyllet brenda muajit qershor, pikërisht në momentin kur pritet të nisë edhe starti i sezonit turistik dhe fluksit më të madh të vizitorëve që vinë në Lezhë, por edhe në Kalane e qytetit sigurisht. Është një projekt që synon të vendosin e ndriçuesve në murët e jashtëm të Kalas, janë rreth 30 të tillë që do të vendosen në pjesën e jashtëm, ndërkohë që 50 ndriçues do të vendosen në pjesën e brendshme, kryesisht në monumentet që janë brenda Kalas dhe shërbejnë për të identifikuar pikërisht pikat më atraktive të Kalas së qytetit. Ndriçuesit që do të vendosen me projekcion nga poshtë lart, ndryshe nga hera parë që kanë qenë me projekcion nga lart poshtë, kjo për të shfaqur sa më shumë muret e Kalas, por edhe për diapazonin e gjerë që mund të ketë, do të kenë në fakt ndriçuesit që do të vendosen. Ndriçuesit e jashtëm do të jenë kryesisht shtylla me lartësi 1.5 dhe 2 metër, të cilat do të bëjnë krejt pasqyrimin e fasadës së mureve të jashtme, ndërkohë në pjesën e brendshme të Kalas do të ketë vendosje të ndriçuesve toksor, të cilat do të pasqyrojnë reflektimin e tyre në disa element të rëndësishëm që ka Kalaja. Çfarë element është të rëndësishëm ka Kalaja e Lezhës? Përveç xhamisë që ndodhet brenda Kalas, janë edhe vend depozitime që kanë shërbyrës në pjesë në kohë të ndryshme të vend depozitimet për bazën luftarake dhe ushtarake, por edhe objekte të cilat ka një rëndësi qofshin kisha dhe xhami, sepse duhet të thënë që brenda Kalas e Lezhës ndodhen edhe xhami edhe kisha të ndërtuara në periudha të ndryshme, por që sigurisht përbëjnë një atraksion turistik për vizitorët dhe turistët, dhe kjo do t'ia mundësi
jo vetëm një pamje më të bukur gjatë natës, por sigurisht do të jap mundësi për vizitorët që ta vizitojnë atë edhe në orët e mbrëmjes, sepse do të qëndrojë hapur Kalaja. Në fakt, këtu mbetet një diskutim ende për të folur, pasi aktualisht Kalaja Lezhës ka vetëm dy punonjës brenda saj dhe këtu do të jetë ndoshta një hap i dytë që do të ndërmerret nga Drejtoria Rajonale e Trashëgimisë Kulturore në Shkodër, pikërisht për të rritur numrin e personave që do të shërbejnë në Kala dhe për të dhënë mundësi vizitorëve që ta patjetër që do të jetë do të vizitojë dhe në mbrëmje, përderisa dhe po ndriçohet. Por ka një element Kalaja ka një element se përveç hyrjes kryesore ka dhe hyrje të tjera që në fakt nuk janë të le të themi të kontrolluara, por janë lehtësisht sidomos këtë di më shumë vendasit, pasi ndoshta për tuaj kjo do të jetë më e vështirë se duke gjetur një portë hyrëse, të gjithë mund mendojnë se ka vetëm një pik hyrje, por që për vendasit, ata që ndoshta më së shumti e presin këtë moment, ato e dinë që ka dhe hyrje të tjera dhe do të jetë lehtësisht e vizituarshme edhe në orët e mbrëmjes, por që sigurisht do të tregohet shumë kujdes me ruajtjen pikërisht e kablove elektrik, pasi ka qenë problemi kryesor, duke qenë jo në ndryshje gjatë orëve të natës, ajo ka shërbyer që elementë të ndryshëm ti keq përdorin dhe ti dëmtojmë nëpërmjet vjedhjes pikërisht kablot elektrik dhe ndoshta kjo do të jetë një sfidë tjetër me të cilën do të përballet Kalaja Lezhës, por urojmë dhe shpresojmë që situata të tilla të mos përsëriten dhe të kuptojmë që ai atraksion turistik në fakt u shërben gjithë qytetarëve dhe do të përbëj jo vetëm një nxitje për të tërhequr vizitorët dhe turistët, por sigurisht do të shërbej edhe si moment ku shumë vizitorë dhe turistë mund të mendojnë qëndrimin më shumë. Pa tjetër, duke si e kështu edhe të ardhura, më të shumëta në ekonomin lokale të Lezhës. Gjërisht falenderoj, falemderit dhe për pamje, tani do të ndjekim bashk një mini intervist të shkurtër që kolegu Gjergj Figuri ka marrë specialisti të drejtorisë rajonale të trashëgimisë kulturore, Ded Margjoni, teksa flet pikërisht për këtë iniciativë. Ndriçimi është kryesisht ndryshe nga i pari, sepse tani do të jetë nga poshtë lartë, me lampa që ka një diapazon të gjerë ndriçimi, edhe do ka gjithë perimetrin jashtëm të murit të kështjellës, por ka e bukur është sepse ndriçim do kenë edhe ambientet brenda kështjellës. Ky ndriçim do josh njerëzit nga lart, që nga fushkëruja i josh, i tërheqja, kupton, sepse ka fushpamje të madhe, dihet, kështjella Lezhës ka fushpamje më të madhe në Shqipëri. Edhe mendoj që do të ndikoj pozitivisht edhe në vizitueshmërinë e monumentit. Edhe nëse nuk dëgjojnë kështjellën të hapur gjatë natës, pra natyror, ka ambiente të bukura rreth e përqark perimetrit murit, ku mund të rrinë njerëzit, të rrinë edhe natën. Mas dy muajsh besoj që përfundon. Infrastruktura energjetike është gati. Një ngjarje shumë e rëndësishme kulturore po mbahet në qytetin e Elbasanit, aty po zhvillohet festivali i parë ndërkombëtar i teatrove për fëmijë. Për 5 net voglushët do t'japin shfaqje e do të jenë së bashku trupa vendase por edhe trupa të huaje. Ka startuar në skenën e teatrit Skampa të Elbasanit edicioni i parë ndërkombëtar i teatrit për fëmijë, Pupet Festival Albania 2023. Për 5 net me radhë, 9 grupe, dhe nga këto 8 ardhur nga Tunizia, Italia, Belgjika, Turqia, Franca, Çekia, Malizi dhe Irlanda, si dhe 3 trupa të teatrit për Elbasanit, Tiranës dhe Korçës, do të ngjiten në skenën e teatrit Skampa, ku do të performojnë për vogëlushët. Drejtoresha e festivalit, aktoria e njohur për fëmijëshe, Gusha Bebeti, shprehet se si vajzë Elbasani e ka pasur ëndër të realizoj këtë festival ndërkombëtar me trupat më të mira për fëmijë, të huaj dhe vendas. Kisha shumë dëshirë të sillja një gjë të bukur për fëmijët e qytetit tim të origjinës. Unë uroj shumë që ky festival të bëhet një traditë e bukur për qytetin e Elbasanit, pasi është një nga eventet më të rëndësishme për targetin e fëmijëve. Klisi Lala, drejtori qendrës së artit në Elbasan, thotë se do të jetë mbështetës të çdo vlerë artistike që promovon në këtë rast edhe qytetin e Elbasanit. Ishim me njëherë të gatshëm për ta mbështetur këtë projekt dhe jemi sot në ditën e parë të këtij aktiviteti. Kështu që presim 4 ditë tepër të bukura për qytetin, për fëmijët, për teatrin ton. Për regjisorin Mullaj Jonuzi, ishte një sfidë,
që të përballesh me trupa artistik të njohur të ardhur nga shtetet të ndryshme të botës. Festivalet përveç se shfaqeve për publikun kanë edhe anën tjetër pozitive që përballesh me eksperiencat të kolegëve, përballesh me përvojat e tyre, shkëmben mendime. Si pari në natës e partë të teatrit, e hapi teatri i fëmijëve të Elbasanit me shfaqje në botën e çokoladave, me një regji të Hysen Mulla Jonuzit, për të vijuar më pas me interpretimin e trupës së Tunizisë. Është zhvilluar sot në Korçë prezantimi projekteve të tre kompanive ndërkombëtare finaliste për rizhvillimin e stadiumit Skënderbeu dhe Pallatit të Sportit të qytetit të Korçës. Të pranishëm ishin kryeministri Edi Rama edhe presidenti i FSHF-s Armand Duka, të cilët vlerësuan bashkëpunimin për ndërtimin e infrastrukturës sportive moderne në rajon. Tre kompani të huaja të përzgjedhura në finalen e konkursit ndërkombëtar kanë prezantuar në Korçë propozimet arkitektonike për rizhvillimin e stadiumit Skënderbeu dhe rikonstruksionin e Pallatit të Sportit në këtë qytet. Qeveria shqiptare në bashkëpunim me tre bashkitë dhe Federatën Shqiptare të Futbollit kanë nisur një proces për rikonceptualizimin dhe rizhvillimin e komplekseve sportive dhe të stadiumeve të futbollit në qytetet e Durrësit, Korçës dhe Vlorës. I pranishëm në këtë aktivitet, kryeministri Edi Rama nënvizoi bashkëpunimin me FSHF-n, që sipas tij po ndërton infrastrukturën sportive më moderne në rajon. Ai gjithashtu uroi presidentin Armand Duka për rizgjedhjen në komitetin ekzekutiv të UEFA-s. Kjo është një nga tre finalet e këtyre ditëve për të pasur tre stadiume të reja të gjeneratës së stadiumit tonë kombëtar. Sinergjia mes qeverisë dhe Federatës Shqiptare të Futbollit është baza, është themeli, është shtysa kryesore për të arritur që të kemi një Shqipëri me një fytyrë krejt tjetër edhe në këtë fushë, ku, siç e tha dhe presidenti, kemi sot me këto tre stadiume të reja infrastrukturën më moderne dhe më të kompletuar nga një pamja edhe shtrirjes gjeografike brenda vendit në rajon. Me këtë rast, dua t'i uroj presidentit të federatës edhe zgjedhjen në komitetin drejtues të UEFA-s. Është një nder shumë i madh për Shqipërinë. Nga ana tjetër, presidenti i FSHF-s i bëri një thirrje kryeministrit Rama për të vijuar më tej me bashkëpunimin. Nisur nga investimet e bëra, projektet e reja që po nisin, por edhe nga eksperjenca e fituar në organizimin e eventeve ndërkombëtare, Federata e Futbollit ka aplikuar për të organizuar në Shqipëri kampionatin Europian 2025 për të rinj. Do të shfrytëzoj çdo moment dhe mundësi për të bindur, për t'ju bindur ju, qeverinë që ju drejtoni dhe parlamentin për ligjin e sponsorizimit. Ju garantoj që duke qenë dhe i fushës, nuk do t'jetë një peshë e përhershme e buxhetit, nuk do t'jetë një shpenzim i pakthyeshëm, por përkundrazi, një investim shumë i suksesshëm. Kompania italiane Arcea Societi, ajo spanjole Bofill Arkitektur dhe ajo daneze Cebra ishin tre finalistët për projektin e stadiumit të ri të Korçës. Këtu kemi ardhur në fund të Shqipëria sot, më lejoni t'ju kujtoj që të vizitoni faqen tonë zyrtare të webit apcnews.al për të informuar në kohë reale për gjitha zhvillimet. Gjithashtu ju ftoj që transmetimet tona si në ekran mund t'i ndiqni edhe në radion ABC në frekuencën 105 FM. Bashkë më në pafshim.